Desse ne ka lumna folëm rreth jetës së Jusufit a.s. edhe ballafaqimi i tij me një problematik e cila i paraqitet secilit musliman të rinë në jetën e vet përditshme. Edhe përmendëm na 3-4 llojet elemente të cilat ishin përmbledh në jetën e Jusufit a.s. në momentin ose në këtë rast për të cilin flasim nga jeta e Jusufit a.s., të cilat momente nëse i mblidhen në djaloshi të ri sot, dhe mos dhe të bën, dhe të bjen më katër, dhe të bën gabim. Edhe qëllimi ishtë me të regu se nga këto momente vëshërsin e situatës, nga e cila shpëtoj edhe në të cilin situatë ndihmoj Allahu subhanahu wa ta'ala. Tani do të vazhdojmë na duke folë se cilën argumentit ose si doli i pafajshëm Jusufi a.s. Pastaj do të flasim rreth anija shpëtimit në tregimin e Jusufit a.s. edhe në fund disa mësime nga kë tregim. Në tregimin e Jusufit a.s. ekzistojnë disa momente të cilat tregojnë pafajsinë e Jusufit a.s. E para, Allahu subhanahu wa ta'ala e shpallit pa fajshëm, edhe pa dyshim se kjo është argumenti ma i fort edhe ma i fuqishëm, kur Allahu gjereshaun e shpall të pa fajshëm, do më thonë, një njëri. Në këtë rast, në tregimin i Jusufit a.s., Allahu thot, këdhalika li nasrifa anhu su'a wal fahsha, innahu min ibadin al mukhlasin, kështu që të largojmë nga aj, nga Jusufi a.s., su të keqen, والفحشاء immorality pse inahu min ibadina al-mukhlasin sa ai esht prej robërve ton të sinqert do thot na e mbrojtëm Jusufin sa mos bjerën kët gabim edhe kët mëkat e kemi mbrojtur nga e keqja dhe nga immoraliteti pasi që ai esht rob i jon i sinqert do të thon rob i zgjedhur në Allahu xhaleshan në fakt ish pejgamber i Allahu subhanahu wa taala. Pa dyshim se kjo argument është me argumenti më i madh, më madhështor, i cili tregon domethënë pafajshmërinë e Jusufit alayhi salam. Por nëse na mbetemi vetëm se me këtë aspekt argumentimi, shumë njerëz do ta kontestonin. Atëherë shkem te argumenti i dytë. Argumenti i dytë se Jusufi alayhi salam doli pafajshëm nga kjo situatë dhe nga kjo sprovë e madhe, ishte dëshmitari nga familja mbretit. Allahu në Kur'an thot: "Wa shahida shahidun min ahliha in kana qamisu qudda min qubulin fasaddaqat wa huwa min al-kadhibin. Wa in kana qamisu qudda min duburin fakadhabat wa huwa min as-sadiqin." Dëshmitari i cili kish kaluar aty parë në momentin kur e ka sulmuar gruaja e Azizit Jusufin alayhis salam, edhe ka pa momente nga kjo gjendje thot: nëse këmisha jesh shky, jesh shkoq nga për para, fasadakat ajo, gruja e thot vërtetën, wohu e minel kadhibin, e kë Jusufi a.s. është gënjeshtar. Dhe thot Jusufi është aje cilë e ka bërë sulmin e jo gruja. Mirë po, wa in kana kamisu kudde min duburin, nëse këmisha jesh shky nga mbrapa, nga shpina, atëherë çka? Fe kedhebet ajo ka gënjej, ka rejt, wa huwa min as-sadiqin, ajo është prej atyre që kanë folë drejtën. Edhe në vazhdim të tregimit tregohet se këmisha është kry nga shpina, e jo nga, do thot, para, nga gjoksi. Edhe kjo është gjithashtu argument se Jusufi a.s. ka qenë i pafajshëm. Nuk ka bo gabim, as nuk ka tentu të bën gabim, po ka qenë i sulmum, edhe ki pas sulmit, po mos ishte argumenti të cilën ja dërgoj Zotit Gjeleshon do të gabonte. Mirë po, na e shërum të mëndes në kalumë se Allah që në rujtja dhe ajë nuk boni gabim. Do më thonë Allahu subhanu të la argumenton pa fajshmërin Jusufit a.s. dëshmitari nga familja e mretit edhe vet Azizi e dëshmon do më thonë se Jusufit a.s. ka qeni pa fajshmë. Se, përshërë më dhe thotë, Jusufu arid an hadha واستغفري لذنبك انك كنت من الخاطئين. يوسف لارغو بركسه بونه هاروي اغرو زوتي ثوت كركوي فاله بر غابيمين تان سي تي كي بو غابيم دومثون
Haraja këtë mua besë, ti e pa fashëm. Vetë Azizi për i thot, largohu për kësaj puna, e gruje zëtë të kërko fare, dhe më thonë, faje është e gruje vetë, e jo të Jusufi, alehi selam. Edhe kjo është argument që edhe vetë, dhe më thonë, buri kësaj gruje ka pranue, e ka pranu faktin se Jusufi, alehi selam, ka qeni pa fashëm, dhe nuk ka pas gabim këtë rast. E katërta, argumenti katër, është vetë gruja, ajo në fond, do më thonë, masi shpalosët këtë problematika, ajo pranon gabimin e vetë. Duke thonë, walakat rawadettuhu an nefsihi, fasta'asam. Walain lem jef'al ma amurahu, le jes gjunenne, wala je kun nenne mne sagirin. Une dëshirova të tërheqi nga unë, do më thonë, të afrohet me mu, të këtë kontakt intim me meje, me mu. Fasta'asam aj, u kap, dhe më thonë, për litarin e Zotit Gjeleshanu, u kap për devoqëmërin, u kap për nderin, edhe nuk lëqoj pe. Wa in lem jef'al, e nëse nuk vepron ashtu si kur se e urdhëroj une, le e zgjunen do të burgoset, wa le e kunen në minë sagirin, edhe do të jetë imposhtur. Do vetë kjo është dëshmi se aje ka kërkue, aje ka refuzue, e mas i ka refuzua dhe nëse nuk i nështrohet urdhnit saj, do të burgosit edhe do të nënçmohet edhe në poshtmet, në poshtet. Ose ajeti tjetër, qalet imratul aziz il ane has hasal haq, gruja azizi tha, tani dolin shesh e vërteta. Dhe më dhonë, pas një kohë që aje e mshef, dhe vërtetën edhe mundohet, tjep dhe më dhonë kohë e tjetër bisedës, e pranon se e vërteta është kjo, se unë e kam insistue, a i ka refuzue, edhe me ketë ka përfundu kret kjo të regim. E në rawettuhu anë nefsihi, o inë në hulemin e sadikin, une e kam tërhek ka une, unë kam pas dëshirë të kem kontakt e intimet e, o inë në hulemin e sadikin, a i është burë që full drejtën e nuk rajnë, dhe thot a i s'ka pas faj, as që ka gabue, po këtë faj ka qenë të unë. Argumenti 4, argumenti 5, gratë, na e të regum dhe që në kalumë se për të ndihmua dhe më thonë procesin e kurthës që ka tentu të javën Jusufit a.s. ka është ndihmua dhe me gratë tjera të cilat kanë fillu ta përfolin, ja kjo gruja e mbretit ka fillu të shkon pas shërbetorit vetë. Edhe ajo i ka të unë, e të regum dhe që në kalumë i ka të bu gratë, edhe u ka dhonë dhe më thonë se cilës vendin e vetë, fotelin në vetë, karika në vetë, i ka dhonë thikë për me i hangër pëmët, edhe e kanë gjerë Jusufit a.s. për atyme. Kërë kanë pa ato bukurinë e Jusufit a.s. janë mahnit nga bukurija e ti, edhe i kanë prej gishtat. Edhe gratë pasaj janë dëshmitarë dhe më thonë, e kësaj hasha, duke thonë, kërë kanë thonë, hasha lilla, ma alim në alihi minsu i pasër që vëzoti na nuk dim për të asnit keqe. Më thonë, s'ka shansë ki njeri për të cilën nuk është ndëgju asnjëherë ndonjë e keqe të bënë kësi gabimi ta në përkom nderin e pronarit vetë, nderin e mbretit në nënkurimi të cilët ka jetu. Argumenti 6 është vetë Jusufi a.s. i cili dëshmonë se nuk e ka bo këtë gabim dhe thotë, ma'adha Allah innahu rabbi zotim rujt, si ka muzit të bëj këtë punë kur buri saj është pronar jem, inë në urabbi aje është zotë jem, dhe më thënë aje është zotëriju jem, aje është pronar jem, o e unë jam sklavi ti, më ka morë në kulmin e vetë, më shqenë për ushimit vetë, unë jam shëbëtori ti, e pa mundër është që unë të ashkeli, dhe më thënë derin e ti. Kjo është me të vërtet shumë dhe më thënë se. Të respektohet aji cili të merë strahim, të respektohet aji cili të zgjatë dorë në ndihmës. Kjo nuk është, do më thonë, një send i vogël, për është send shumë, do më thonë, andaj, thotë, zotë i mrujtë, si ka mundësi unë të apër këtë punë, kur ai buri i saj, do më thonë, është pranari im. Edhe si argument i fundit, ulemat, djetartë e përmendin se, edhe vetë shejtani, ka dëshmu se Jusufi a.s. nuk ka gabu. Jo për këtë rast, dveçantë, mirë për në përgjithsi, për shembull, shejtani kur e mallkon Allahu subhanahu wa taala, ai kërkon prej Zotit xhaleshanuhu mundësi që ai t'i lajthit, t'i devion besimtarët. E çka thot Allahu subhanahu wa taala,
edhe betohet fe bi izzetika la aghwiyannahum ajma'in, pasha krenarin tonë o Zot, un do t'i lajthis, do t'i shmangi nga rruga e vërtet të gjithë njerëzit, të gjithë njerëzit. Fe bi izzetika la aghwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhum al mukhlasin, përveç robërve të tu që janë të sinqert. Dhe të gjithë njerëzive, gjithë njerëzit ka mundësi, shejtani, Allah në mbrojt nga shejri ti, ti shmanë nga rrugë e drejtë, përveç atyve që janë sinqert. E, pre sinqertve kush është? Jusufi Alisam, në argumenti parë cili ishtë, këdhali këdhe nësrifan, nësua o lëfahsha, kështu që të largëm në nga ajë, të keqen dhe imoralitetin, pse? Innehu min ibadin al mukhlasin, se aja është për robër e tonë sinqert. Dhe dhe s'ka mundësi nga smimi, lajthitja, kurthet e shejtanit, të arin që ta devjojnë të shmangin nga rrugë e drejtë Jusufin a.s. Pse? Sepse aja që nga robë i sinqert i Allahu subhanët. Andaj, nuk ka pas shansë, nuk ka pas forcë, nuk ka pas mundësi, as kurth të atil shejtanit që të ketë mundësi ta shtin Jusufin a.s. ta bën këtë hap edhe ta bën këtë mëkat edhe ta në përkomb nderin e pronarit vet. Bakten, gjasht argumente që të regojnë se Jusufi a.s. nuk ka pas fajn këtë qeshte, është akuzu pa faj edhe është burgos pa faj. Nuk ka pas, dhe më thonë, kun një farë hise në këtë sprov, në këtë hile. Mirë po, caktimi Allahu subhanahu wa ta'ala për të sprovu njerëzit, sprovohet edhe Jusufi a.s. e refuzon në përkambin e nderit huj, pastaj sprovohet edhe mbyllet në burg, ku e shfryzon rasin për t'ju asëqaru njerëzve besimin e pasër në Allahu subhanahu wa ta'ala që është tauhidi, edhe për t'i largu njerëzit nga adhurimi i idhujve, statujave tjera përveç Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra këtë janë argumente që Jusufi a.s. s'ka pas faj, edhe na si musliman që besojmë në pagabueshmërinë e pejgamberëve, para se mi përmend këtë argument jemi të bindur se Jusufi a.s. s'ka pas mundësi me gabu. Mirë po, për të qetësu zemrën tonë edhe për të pas argumente të cilat të regojnë se Jusufi a.s. ka qenë i pastër. Kalojmë te titulli tjetër, ania e shpëtimit nga tregimi i Jusufit a.s. Cilët janë shkaqet për të cilat u kap Jusufi a.s. dhe u mbrojt nga ky gabim? Do më thonë, çka ishtë element i cili e mbrojti Jusufin a.s. që mos të gabon? Do më thonë, mos të gabon raportin e vetë me këtë gruë të mbrojtit të vetë. Edhe për ne si musliman, zotë me kjo është shumë më rëndësi shumë se kjo që kaloj, është të dim nase cilët elemente neve si musliman djemë të ri që jetëm këtë ko ku balafaqojmë i vazhdimisht me problemin e nderit, cilët janë njetet, elementet, komponentet, shkaqet të cilat neve nëse kapimi për to, në mbrojnë edhe në nxjerrin faqebart prej situatave të ngjashme në të cilën ka qenë Jusufi alayhi salam. Nëse dëshirojmë shpëtojmë prej sprovave të tila, nëse dëshirojmë dalim faqebard prej situatave të tilla, atëherë duhet kemi parasysh këto gjëra. Një, el khawfu min Allah azza wa jall. Të kemi frikë Allahun subhanahu wa taala. E frikë Allahu xhaleshanuhu është kulmi çdo gjëje. Porosia e parë dhe fundit e pejgamberëve është kemi frikën Allahu subhanahu wa taala. Temi të devotshëm edhe të kemi parasysh se ai neve vazhdimisht na kontrollon na shë, kudo që jemi edhe çka do që bëjmë. Al ihsan an ta'budu Allah ka annaka tara wa in lam takun tara fa innahu yarak. Ihsan bamirsi është kulmi, do të thonë, i besimit. Mirësisë është që ta adhurosh Allahun subhanahu wa taala ashtu sikur se ta shohësh atë. E nëse ti nuk mundesh ta shohësh a kjo, nuk mundet me pa njeriu në dynjë Allahun subhanahu teala, le ta din se ai ty të sheh. Do thot kudo që je, çka do që bën, Allahu subhanahu teala ty të sheh. Frika për Allahu xhaleshanu është garant për
edhe mbrojtës nga rënja në mëkate ose imoralitet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: Seb'atun yudhilluhum Allahu tahta dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Shtat lloj të njerëzve Allahu subhanahu wa taala do t'i fus, do t'i shten nën hijen e tij. A ditë që nuk do të ketë hije tjetër përveç hijes Allahu subhanahu wa taala. Kur është ajo ditë? Ajo është dita e mahsherit, dita e grumbullimit. Atë ditë kur njerëzit do të ringjallen, edhe do të grumbullohen, do të tubohen, që të presin rend për dhonë llogarin për Allahu subhanahu wa taala. Në këtë moment të mahsherit, të tubimit dhe grumbullimit, afrohet dielli mbi kokat e njerëzve. Sa që ka ardhë në hadithe 1 mil, disa kanë thonë një kilometre kusur, disa kanë thonë do të afrohet ashtë shumë sa është një shkop i holë, do më thonë, sa një kleshk prafërseshme të cilën i lujnë syt me syrme, edhe asa i thotë mil. E komentator për sahabëve, transmetuar se hadith, kanë thonë nuk e di, a është qëllimi mil, dhe thotë mas matës e hapsirës, apo është mil, kjo do më thonë kleshk e vogël, ashtë shumë do të afrohet djeli mbi kokat e njerëzve. E në këtë moment të vështirë, ku disa njerëz do të fundosen në djersë e tyre, e disave do të vjen djersa deri në fyt, e disave deri në brez, e disave deri në gjunjë, e disa vetëm të kamë, në këtë moment të vështirë, do të ketë besimtar të cilët do të strehohen edhe do të futen në hije të Allahu subhanahu wa ta'ala. Do të momenti shumë i vështirë, andaj hija në këtë moment është shpëtim shumë i madh, faktikisht është dhurat, është shumë e madhe për Allahu subhanahu wa ta'ala. Në këtë moment të vështirë, qenë ka kjo hapësir e freskët, ku besimtar të cilët do t'i përmendin vijim, njërim do më thonë sigurisht, se dë shpëton nga kjo situatë e keqe, për ty më është regjullun, da'athu imra'atun dhata mansabin wa jamal fa qal inni akhafu Allah, njeriu te cilin e thret nje grua e bukur dhe me pushtet. Andaj kjo shumë është më rëndësi në hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, përmenden dy cilësi të cilat kur të ket ndonjë grua, sikur se është me rasti Jusufit alaihi salam, ne e përmendëm dersën e kaluam, se gruaja e Azizit ka pas edhe pushtet, pasi që ka qenë grye mbretit, dhe thot mbretëresh ka qenë, që pushteti është i pa diskutueshëm i saj. Po edhe ka qenë e bukur, edhe treguam në ndesën e kaluam, nga e marrim argumenti se ajo është e bukur, se zakonisht njerëzit e pasur, njerëzit me pushtet i kanë gratë e bukura, pse e ka mundësi me zgjedh. Ka mundësi me zgjedh. E nëse njeriu të cilin e thret një grua e bukur dhe me pushtet, janë dy cilësit të cilat nëse nuk anon ka bukuria e saj, do t'i nështrohesh nga friga prej saj. E kuptoni? Andaj përmendën të dy cilësit. Nëse nuk anon ka ajo për shkak të bukurisë të saj, do t'i nështrohesh nga friga prej pushtetit saj. Se edhe me Jusufin alajhissalam ashtu, në fillim mundohesh të kjo gruje ta tërhek me bukurinë e saj. E ka thonë vetë, në dhomën e saj, thamë në kalu, e të regumë për shemë, sa i shpesh ka hindi, më thonë, dhomën e saj, ka mujtë me pa në situatat palakmushme, pa dëshirushme, kur a i s'ka pranuat ti në nështrohet kërkesë e saj, atëre, i është kërcnu me burgim edhe në poshtje. Andaj, kur besimtari gjindit para një situatet të tilë, ku një grua e bukur dhe më pushtet kërkon prej ti, ta në shkel në derin e vetë edhe në derin e saj, qka i thot kjoj besimtari? Inni e khafu Allahe Rabbel Alemin. Ona i frikohem Allahut Zotit e gjithësive. E ky njeri largohet nga kjoj mëkat me qka? Me frikë prej Zotit Gjeleshan. Andaj e ka vendin e sigurt, freskin, e ditës e mahsherit, tubimit dhe grumbullimit, në atë ditë kër njerëzit fundosen
në djerës e tyre nga shkaku i vështirësisë e pozitës në cilën gjindën ata. A është qartë? Për frika për Allahu Gjeleshanu e shpëton njeriu nga kjo mëkat. Shumë herë, sidomos njetën tonë të përditshme, se cili besimtar i ekspozohet joshjeve të ndryshme, nga cmimeve të ndryshme, mashtrimeve të ndryshme, mirë po, kur ai e din se Allahu atë e sheh, kur ai e din se Allahu atë e mbikëqyr, kur ai e din se Allahu Gjeleshanuhu nuk ka mundësi t'i fshehet atë jashtë në send, atëherë nuk e ka guximin që ta merr këtë hap edhe ta bën këtë mëkat. Andaj Allahu subhanahu wa taala thot për këta besimtar, innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib lahum maghfiratun wa ajrun kabir, ata që i frikësohen Allahu subhanahu wa taala edhe kur janë të vetmuar askush nuk i sheh. Edhe kur janë domethën momente që aje dhe mëkati e mbita Allahu subhanahu wa ta'ala, ata në këto moment i frikohen Allahu subhanahu wa ta'ala, lehu më gëfira këta njerës kanë falin e Zotit Gjeleshanuhu, wa ajrun kebir edhe shpërblimin e madh për Allahu subhanahu wa ta'ala. Pashtu Allah në kërën thot, wa uzlifatil gjennetu lil muttakina gajrë baid, dhe i afrohet gjenneti devoqmive e nuk qëndron largë, dhe thot gjenneti, i afrohet burit të devotshëm, në vend se njeriu të shkon ka gjeneti, kur të bësh i till që e meriton gjenetin, gjeneti e s'ka të. Wa uzlifatil gjennetu lil muttaqina ghayra ba'id, dhe i afrohet gjeneti të devotshmive nuk qëndron larg, hadha ma tu'aduna li kulli awabin hafidh, kjo është ajo që i premtohet secilit njeri pendues, edhe që i ruhet kuj kufive të Allahu subhanahu wa ta'ala, kush është aj, men khashjer rahmane bil ghejb, wa gjae bi kalbin munib, aj i cili i frigohet Allahu subhanahu wa ta'ala, kur të është i vetmuar, kur të është i fshehur, kur nuk e shë as kush, wa gjae bi kalbin munib, edhe vjen me zemër të penduar. Pra kjo është besimtari, nga i cili, ecë gjenneti, ati të cilit i afrohet gjenneti. Subhanallah, a nuk është për të habit gjenneti, madhësia të cilit është e qejtë edhe toka, të lëviz, qarkullon, të ecë, të afrohet kujt, ati që është i devoqëm, ati që i runë kufit e Zotit Gjeleshanuhu, ati që edhe nëse ndonjëherë rëshet, pendohet së shpejti të Allahu subhanahu wa ta'ala, men khashjer rahmane bil ghejb, ati që i frikësohet Allahu Gjeleshanu, kër është i vetmuar, wa gjaa bi kalbin munib, dhe vjen me zemër të penduar. Pra, nëse dëshiron që të afrohet gjeneti ty, qka? Afroju takvallëkut, afroju devëshmëris, afroju frigës për Allahu subhanahu wa ta'ala. Mbjede në zemërën tënde, frigën nga Allahu subhanahu wa ta'ala, nëse të dëshiron garantosh shpërblimin e madh edhe të garantuar me garant sigurt për Allahu Gjeleshanuhu, ajo është hyrja në gjennet. Kjo është elementi i parë, edhe kjo porosi, vazhdimisht duhet ta porosisim njëri tjetrin, ittaqillaha haythu ma kunt, ke frikë Allahun kudo që të jesh, wa atbi sayyi'at al-hasanat tamhuha, edhe punën e keqe pasoj me një vepër të mirë e cila e shlyen të parën, wa khaliqin nase bi khuluqin hasan, edhe sillu me njerëzit me sjellje të mirë. Kjo është porosi e cila duhet na përcjell çdo kund edhe në çdo vend. 2. Ndihma Allahu Gjeleshanu dhe suksesi prej tij. Elementi i parë është frika prej Zotit. Elementi i dytë është ndihma Allahu Gjeleshanu dhe suksesi të cilën të jep Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa dyshim se neve në gjdo adhurim tonin, edhe në gjdo largim për mëkateve, po mos ishte ndihma Allahut, nuk do të mundesh të ta bënim atë adhurim, edhe nuk do të mundeshim të largohim nga i mëkat. Kjo është, e kemi sharu shumë herë, ija këna abudu,
وإياك نستعين vetëm ty të adhurojmë edhe vetëm prej te ndihmë kërkojmë, do thotë që adhurimin dhe Allahut nuk mund të bëjmë pa ndihmën prej Allahut subhanahu wa taala. Këtë e kemi shëruar disa herë, besoj që është shumë e qartë. Kjo që edhe në këtë moment, momentin e nderit, ndihma Allahu xhaleshanu është e luan rolin e saj për të ndihmuar të shpëtojsh nga kjo situatë kritike e ta mbrojsh nderin tënd. Në Kur'an, në rasën e Jusufit a.s. si e përmendë Allah, وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا لَوْلَا أَنْ رَأَى بُرْهَانَ رَبِّهِ. Ajo grua, anoj ka Jusufi a.s. ju ekspozua, ju afru, ju hap, ju qel, ju tregu, ju shpalos. وَهَمَّ بِهَا, edhe ky si bur, e përmendëm në shkaqet, anoj ka ajo, لَوْلَا أَنْ رَأَى بُرْهَانَ رَبِّهِ, po mos shift argumentin për Zotit ti. Do thot, Zotit nimoj, çka? I qoj argument. I cili ja boni edhe më të qartë këtë situatë, se është kurth për shejtanët, edhe nuk ka mundësi me shpëtu nëse ti e i nënshtrohesh, do më thonë, ose bjerë këtë grackë edhe kurth të shejtanët. Po më shqift të argumentin për Zotit, do të bindë të në këtë më katë. Do më thonë, dihme Allahut ishte i praneshëm, andaj u mbrojt Jusufi a.s. Gjithashtu ajeti tjetër që përmenë pak më parë, wa kedhali keri nësri fa nënsua wa të fahsha, edhe kështu, që na të largojmë prej ti të keqen dhe mëkatin, në më kush e largoj? Allahu, subhanahu wa ta'ala, pse sepse ai ishtë rob i ti i sinqert. Pra, nuk tha Allahu, linas frife o anisu i lëfasha, që ta largojmë ate nga keqa edhe mirë, po tha që ta largojmë të keqen edhe imoralitetin nga kë, nga Jusufi alaihi selam. Kështu që, aq sa ma shumë i mbështetet besimtari Allahut subhanahu wa ta'ala, edhe aq sa më shumë kërkon prej ti ndim, edhe vepron si pas regulave dhe kushteve dhe shkaqeve dhe cilat e shpëtojnë nga situatat kritike, e meriton aq ma shumë e meriton ndihmën edhe përkrojën Allahut subhanahu wa ta'ala. Ashtu si kurse, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka mësue Abdullah ibn Abbasin radiallahu anhu, ma i cili ka qenë gjalosh i vogël, ihfadhillaha yahfadhuk, kujdesu për Allahun xhaleshanuhu, që Allahu të kujdeset për ty, ose ruaj kufit e Allahut subhanahu wa taala, që Allahu të ruan ty. Dhe thot, aq sa më shumë ti kujdesesh për të ruajt kufit e Zotit xhaleshanuhu, aq më shumë të ndihmon Allahu subhanahu wa taala në këtë rrugë. Edhe pa dilemë se ne, nëse jemi prej atyve që mundohemi zbatojmë urdhët e Allahut xhaleshanuhu dhe veprojmë sipas udhëzimeve të Allahut subhanahu wa taala, pa kur një farë dilemë, na do të mbrojmë në çdo situatë edhe çdo pozicion. Do të jetë ndihmë Allahut e pranishme pra neve, e atëherë kur do të jetë ndihmë Allahut me ne, nuk ka dilemë se në çdo situatë do të ngadhnjemi, po edhe qoftë kjo situatë e vështirë edhe kritike, sikurse situatën të cilën ka qenë Jusufi alaihi selam. 3. Për mësë me zgjatë ma tepër, se cilësia pikë me të vëtet meriton shumë muhabet edhe shumë fjatë, por mësë me zgjatë ma tepër, shkojmë të pika e tretë. Aja është ikja nga shkaqet e mëkateve, ose nga shkaku i mëkatit. Edhe kjo është menquria e besimtarit. Besimtarit cili ka frikën Zot, ja ka frikën Zot e Gjereshanu, ai nuk i afrohet mëkatit. Pse? Se nuk ka garancë prej Zotit se nuk do të bjerë mëkat, sidomos mëkat të kësaj natyre. Nuk ka garancë. Afrimi drejt mëkatit do të thotë të bish në mëkat. Andaj për dallim prej mëkateve të tjera, Allahu xhaleshan nuk ka thonë mos e bëni, mos e ngrani për shembull kamatën, ose mos e pini alkoolin, po këto ka thonë mos ju afroni imoralitetit. Mos ju afro. Se kur t'i afrosh, nuk ka mundësi që shpëtojsh. Është shumë fështirë, nëse ndodh, është shumë fështirë. Që pse e eksponon vetë vetën në asë situate nga e cilat i nuk ke mundësi me shpëtu. Ande kjo është, tu denëshesh menquria e besimtarit. A i cili është i menqur nuk i afrohet mëkatit, se po i afru mëkatit, do të bjerë në mëkat. Në rastin e Jusufit a.s., kur ju afru kjo gru me pushtet dhe e bukur, ky refuzoi. Edhe pa argumentin e Zotit xhaleshanuhu, edhe iki nga dhoma.
Andaj duke ik, që ndodhe? Vrapoj gruja pas ti, edhe dëshëroj të ndalë, duke ndalë, ja shkyju, do thot, këmishën e ti. Edhe ju shkyj këmishën nga shpina, dhe ish duke ik. Pse me pas met hala edhe 2-3 minuta, 5 minuta, 10 minuta, gjysëmore, s'kish pas garanë se kish pëtu pra se situate. Andaj iku, më njëherë. Pse është situatë e rezikshme, nga cilë nuk mundesh me rezistue, nuk mundesh me balafaqo, andaj ik. Mbetesh i shpëtuam edhe faqe bardhë. Pa dyshim se largimi njeriu nga vendet e mëkateve dhe i ikja prej këtyre vendeve i ndihmon për mos me ran këto mëkate. Nga ana tjetër është argument se ky njeri këto punë ja lën Zoti Gjeleshanu, që Allahu Gjeleshanu vepron si është më mirë për këtë besimtar. Ikja prej vendit mëkatit përmendet edhe në rastin e ati njeriu i cili kishte vrarë 99 persona. Edhe vjen edhe pyet një adhurues ibadetçi, ai që bën ibadet, ai që s'ka dije ama ka ibadet. Edhe i tregon për rastin, thotë për ty nuk ka teube, masi s'ka teube për mua, të vras edhe ty, 100 i plotson. Edhe ndërgjia nuk e lën rahat, pas e kërkon derisa vjen te dietari. Edhe djetari thët po për ty kato, e mirë po, qka? Du të ikish nga vendi i kesh, nga vendi i mëkateve. Pse? Se është vendi i tilë që ti s'mun është më bo i fëqeshëm i fort. Pra i gjëreti, bat edhe prej vendeve të këshia, vendeve të mëkateve për të mbrojt imanin tanë edhe për të mbrojt besimtarin tanë. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shpeshherë bante dua dhe thoshte: Allahumma rahmataka arju, o Zot, rahmetin tënde shpresoj, fala takilni ila nafsi tarfat ayn, edhe mos më le të mbështetem veten time asa një hapje dhe mbyllje të syve. Asa një lëvizje të çerpikëve. Do as ko që është ko shumë e vogël, mësëm letë mbështetëm takatin tem, në fortën time, në besimin tem, në imanin tem, takvallëkin tem, pëse s'ka karansë, për mësë të është ndihme e Zotit, leula ra, burhan e rabbi, për mësë shifte argumentin për Zotit, dhe të binte Jusufi a.s. me mësë folin për ne. Andaj, ik prej vendit ku bot mëkat, nëse dëshiron të shpëtosh prej mëkatit. Për këtë shkak djemë të ri, të menqur, me ndjepret, du t'jenë të kujdeshëm edhe të largohen prej mëkateve, të largohen prej shkaqeve të cilët i qenë të mëkatet edhe prej vendeve ku bëhen mëkatet. Nëse dëshiron të shpëton dhe të del faqe bartë për Allahu subhanahu wa taala. Kjo është element 3. Elementi 4, ed-dua, lutja. Edhe pa dilem, lutja është një pozitë shumë e madhe, me vlerë shumë të madhe të Allahu Gjeleshanuhu, edhe është shumë e lehtë për ta bëu besimtarët. Mirë, po problemi është se shumë herë besimtarët e anashkalojnë këtë adhurim kaq të madh e të njëjtën kohë shumë të lehtë. E anashkalojnë, e lën pas dore. Pse nuk ja din vlerën, nuk ja din rëndësinë, nuk din rezultatin që e sjell duaja. Kur do të na inspirohet, kur do të na mundësohet, kur do të na kujtohet që të bëjmë lutje, e kemi të garantuar përgjigjen prej Allahut subhanahu wa taala. Sikur e thot Omer radhiyallahu anhu, la ahmalu hamma al-ijaba, walakin ahmalu hamma ad-du'a. Unë nuk barti brengën e përgjigjes. Nuk brengosem a do të përgjigjet Zoti ose jo, por e barti brengën e lutjes, a do të lutem Zotit ose jo. Kjo mu mbrengos, se ka në herë haroj t'i lutëm Zotit Gjeleshanu, për situatat të thjeshta, për edhe të ndërlikume, të vogla, për edhe të mëdhaja, të përëndësishme, për edhe më rëndësi jetike, nuk është më rëndësi, qëfar do pozicioni, qëfar do rasti, drejtoj u Zotit edhe thu, ja Rab, o Zot. Andaj Omeri radiallon në ndërgon me këtë fjallë se, nëse të inspirohet t'i lutesh Zotit Gjeleshanu, nëse të kujtohet t'i lutesh Zotit Gjeleshanu, dije se përgjigja vetëm se ka ardhë, pa tjetër. Edhe në situatë të tilë, lutje Zotit, o Zot shpëton, o Zot rahmeti jot letëm kaplon,
o Zot largoje mallkimin e Zotit prej me u kshemërat. Edhe duaja padyshim se i ndihmon domethënë besimtarit për ta shpëtuar nga situata e vështirë në të cilën mundet me ndodhë. Në situatën e vetë, Jusuf Jare Sam, qka tha, kur ju kërkoj kjo grue, të ketë ta humbë nderin e saj, edhe nderin e ti në mënyrë të but refuzoj. Ju kërcnu, tha, nëse sem dëgjon, dhe të burgosi. Qka tha Jusuf Jare Sam, tha, Rabbi, e sëgjnu e habbu i leja me mat, jedunen i lej, o Zot, burgu është më i dashur për mu, se më katin të cilin, në të cilin më thrasin ata. Wa illa tasrif anni kejdehun, o Zot, nëse nuk e largon prej meje kurthën e tyre, o akun asbu i lejhin, do të anoj ka ato, o akun minel gjahilin, e do të bohëm i njërant. Subhanallah, Jusufi a.s. Për nga meri Zotit Gjeleshanuhu, rob i sinqerti Allahut subhanahu wa ta'ala, bur i cili ka mundësi të shef argumentet e Zotit ma qartë se sa na. Tha Rabbi e sijnu e habbu i leje mimma jedunen i lej. O Zot, burgu është ma i dashur të unë se ajo dhe cilim thrasin ata mu, ose ato mu. Nëse, wa illa tasrif anni kejdehun asbu i lejhin. Nëse nuk mbron, nuk e largon prej me e kurthën e tyre, do të bin këtë kurth. Wa akum min el gjahirin, edhe do të bëmi ignorant. Do të thot, njeri kur bën mëkat, qka bën? Bën ignorant. Andaj Ibn Taymija, rahimullahu ta'ala, ka thonë se, njeri kur bën mëkat, nuk ka mundësi me kon dietar, në atë momenti kur e bën mëkatin, se, mos dia e rëndësis, e barës, e vërshësis e mëkatit, i mundëson njeri të bën mëkatin. Andaj, Jusuf Jare thonë, nëse unë e bin këtë mëkat, atër bëmë qka? Ignorant. Ndëme, ignoranta nuk është mës me dit. Ignoranta është me bëmë mëkat ndaj Allahu subhanahu wa ta'ala. Ignoranta është mës me vepru me atë që ti e din. Se mundet me dit, edhe iblisi ka dit. Alehi lanatullah. Mirë po, nuk ka vepru me të andaj, nuk o bëhaj alim edhe djetar. Pra, në momentin e vështirë, ju drejtu Allahut me lutje, subhanahu wa ta'ala, ju dorëzu Allahu Gjeleshanuhu, nuk u mështet në forcën e ti, menqurin e ti, ndëvojshmërinë e ti, sinceritetin e ti, po, ju dorëzu Allahu subhanahu wa ta'ala, edhe u mështet në forcën Allahu subhanahu wa ta'ala. Duaja padyshim është një mjet i cili e lidh besimtarin me Allahun subhanahu wa ta'ala. Për këtë shkak Allahun Kur'an thot: "Wa idha sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib." Nëse të pyesin robët e mi për mua, thuaj se un jam afër tyre, inni qarib, ujibu da'wata da'in idha da'a, i përgjigjem lutjes së lutësit kur lutet, falyastajibu li. Letëm përgjigja ta mua, do të thonë kërkesën që u bëj let lutën ata. وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَتِمْ بَسَنَ تَمُوَا لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ نَسَ تَشِرَوْنَ تَوْذَزُوهَنْ Ose, në jetë gjithër, قَالَ رَبُّكُمْ اُدْعُونِ أَسْتَجِبْ لَكُمْ Thot Zotë juaj, më lutëni që t'ju përgjigjem, inë lëdhine së të këpiruna ibadeti, se e të khuluna gjëhenneme dakhirin, ata që të regohen kërë nalë dhe adhurimit tem, ata dhe të hynë gjëhenem të mposhtër. Kuse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, ma ala wajhi al-ard muslimun yad Allah bi da'watin naruzun toksor secili musliman qe i lutet Allahu subhanahu wa ta'ala illa ataahu Allahu iyaha Allahu do ti ose do ti pergjigjet lutjes te o sarf anhu min as-su'i mithlaha ose do ti largoni te keqe sa ajo lutje e tij qe ka bën pra nuk kthehet lutja prap. Pa tjetër ka me të përgjigjë Allahu subhanahu wa ta'ala në momentet e vështira, në momente kur është në rrezik imani jot, drejtoju Allahu subhanahu wa ta'ala edhe dorëzohu para Allahu subhanahu wa ta'ala, mbështetju fortës Allahut e jo fortës tonë, dhe thuj o Zot, ndihmom se vetëm ti mundesh me ndihmu, shpëtom se vetëm prej teje shpëtimi vjen, nxjerr prej këtij lloçi, nxjerr prej kësaj situate të vështirë, se vetëm ti ke mundësi të më ndihmosh e më të shpëtosh. Sidomos në rastet e vështira,
Allahu subhanahu wa taala ka garantuar se i përgjigjet besimtarit në problemet e veta nëse i lutet dhe thot amman yujibu al-muttara idha daa wa yakshifu as-su. Allahu është ai i cili i përgjigjet atij që është në zorr kur ti lutet Allahu subhanahu wa taala dhe ai është i cili largon të keqen prej atij. A ka punë më të rëndësishme se sa besimtari të mbron dinin e vet, të mbron devotshmërinë e vet, të mbron imanin e vet, të mbron derën e vet? Nuk ka punë më të rëndësishme se sa lufta për të mbrojt derin tan. Andaj, ku ti jesh në zorë, drejto Zotit edhe bëndua. Nevoja jonë për Allahun Gjeleshanuhu është në gjdo hap edhe gjdo moment. Qoftë ajo për nevoja që kemi në jetën e kësaj bote, ose nevoja që kemi në dinin ton, në fejn ton, në dhurimin ton dhe Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Andaj, njeri u pëmarë parasysh qëfar gradet të adhurimit dhe vëshmëris edhe punët mirë arin, aj asë njëherë nuk është i pa nevojshëm për udhëzimin e Allahu Gjeleshanuhu, edhe çdoherë ka nevojë ti lutet Allahu Subhanahu wa Ta'ala ta forcon në këtë rrugë. Na mu për këtë shkak edhe çdoherë namazet tona themi ihdina siratal mustaqim, o Zot, më udhëzon në rrugën e drejtë. O Zot, më udhëzon në rrugën e drejtë. Nëse je udhëzuar, do thot o Zot, forcom në rrugën e drejtë. Mu për këtë shkak pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregon se Allahu Gjeleshanuhu në hadithi kusi ka thonë: Ya ibadi kullukum dallun illa men hedejtuhu fastahduni ehdikum. O ju njerëz, o ju robët e mi, krejt jeni në lajthitje, krejt jeni në devijim, krejt jeni të humbun përveç ati që e udhëzoj une, andaj kërkoni për me e udhëzimin. Krejt jeni të humbun përveç ati që e udhëzoj une, andaj kërkojeni për me e udhëzimin. Mu për këtë shkak pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shpesh i lutesh te Zoti Gjeleshanuhu duke thonë: Allahumma o Zoti jem, o Allahu jem, Rabbe Gjibril o Mikail, o Zot i Gjibrilit edhe Mikailit, o Israil edhe Israilit, Fatiri semawate wal ard, krijues i qejve dhe tokës, Alim el gajbi wa shahada, njohës i të fshehtës dhe të dukshmes, Ante tahkumu bejna ibadike fima kanu fije khtelifun. Ti gjukon mes robërve tu në ato qeshe që ata dalohen. Ihdini lima khtulife fimin il hak. Më dhe zo në të vërtet në rrëth dhe cilës kanë divergjente dhe dalime. Bi idhnike me lejen tona. Inneke tehdi men të sha ila siratin mustekim. Se ti ka don e u dhëzën në rrugën e drejt. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili pa dilem dhe pa dyshim ka qenë në siratul mustaqim, ai ka thirrë në rrugën e drejtë. Andaj ai s'ka pas dilem se është në rrugën e drejtë. Mirë po, për me mësuar muslimant, për me dhënë shembull, edhe për me treguar modesti ka thonë: O Zot, ihdini lima ikhtulifa fihi min al-haq. O Zot, më udhëzona të vërtetën rreth të cilës dallohen edhe kanë divergjenca njerëzit. Bi idhnike me lejen tona, innaka tahdi ila siratul mustaqim. Se te ka donë e udhëzën në rrugën e drejt. Ose, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me iman të fort dhe të nartë, gjëherë ka thonë: Ja mukallib el kulub, thebit kalbi ala taatika. O ti që i ndryshon zemrat, forsoje zemrën time në ibadetin tanë, në respektet ndaj teje. Paj Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, Ibrahimi alaihi wasallam, baba i pejgamberëve, thirësin në të uhid, monoteizëm, me besim të shëndosh dhe të fuqeshëm, në momenti kur balafaqot me idhujtarin e madhe që ka kaplu kohën e ti, thot, wa gjnubni, wa benije, na'bu del asnam, o Zot, më largo mu edhe e vladin tem nga adhurimi idhujve. Edhe pësë është pengamer, edhe sigurisht ke nuk i adhuron idhujt, bile, ke i ka thi idhujt. Mirë po, i drejtohet Zotit Gjeleshanuhu me lutje dhe thot: Largo mua edhe vladin tem nga dhurimi i idhujve. Pra, këto raste të shkurta që flasim për duan, ku që flasim për duan që kanë bërë pejgamberët Allahu subhanahu wa taala, për t'i forcuar besimin e shëndosh, për t'u mbrojtur nderin,
për t'i përqendru në rrugën e drejt, a thu valë që ka mbetit për ne, që nuk jemi në pozitin e pejgamberve me devoshmëri, me dije dhe devoshmëri, atëherë për ne mbetit obligim edhe ma i madh, edhe ma i imponus që vazhdimisht të dëtojmë Allahu Gjeleshanu me lutje për të na forcu në këtë rrugë dhe për të na mbrojt nga kurthet e ndryshme të shejtanit. 5. Devoçmëria, mirësia edhe respektin dhe Allahu subhanahu wa taala janë prej shkaqeve që ta lehtësojnë suksesin në jetën e kësaj bote, që të lehtësojnë largimin prej mëkateve edhe që të lehtësojnë zbatimin e urdhave të Allahu subhanahu wa taala. Aq sa njeriu i respekton urdhat e Allahu xhaleshanu, aq sa bën punë të mira, aq sa e respekton Allahun, aq sa është i devotshëm, aq më shumë i lesohet rruga e ti drejt Allahu subhanahu wa taala. Walladhina jahadu fina lanahdiyanhum subulana, ata që luftojnë për hirtonin, na do t'u lehtësojmë atyve udhëzimin në rrugën tonë. Do thotë, nëse ti insiston, nëse ti përpiqesh, nëse ti punon, nëse ti vepron për t'u bë besimtar i devotshëm, pa kur një farë dileme, se Allahu xhaleshanu ta lehtëson këtë punë tonë dhe këtë njetë tonë. 6. Duhet të kesh mençuri dhe mendjepresi që dish të vlerësosh momentin e krizës, momentin kritik. Të zgjedhish mes një vepre që momentalisht ndoshta nuk sjell keq, por fundin e ka shumë të keq, edhe një vepre që fillimin e ka të keq mirë, por fundin e ka të mirë. Duhesh të zgjedhish dëmin, vështirësinë para kënaqës e lezatisë e cila është haram edhe ndalume. Jusufi a.s. në vend se t'i përgjigjet ofertës, të cilën ja dha gruaja e bukur dhe me pushtet, e pranoi çka? Vështirësinë. E pranoi telashen. E pranoi burgun edhe nënshmimin. Edhe tha, Rabbi asijnu e habbu i leje mimma jedun e ne i lej, o zot burgu është maj dashur për mu, se ajo që thrasin, që më thrasin në te ato. Pra, burgu me të gjitha vështirësit e veta, burgu me të gjitha ithcinat e veta, ishte solucioni ma i shëndosh edhe ma i mirë Jusufit a.s. se sa ramja në mëkat edhe në përkombje nderit të vetë edhe nderit të gruës e pronarit të vetë. Pasi që ishte i menqur edhe ditit e zgjedhë mes një gjë që është kënaqen në moment, mirë po, rezultatet të këshia në fund, edhe një vepre se cila është momentalisht e keqe, mirë po si jelë të mira, atër Allahu Gjeleshan e ndihmoj, edhe e mbrojti nga rëshqitja në këtë mëkat. Nëse s'din njeriu të sillet këtë moment kritik me menqëri, e të pranon gjërat e këndshme, e të refuzon gjërat e vështira, atërë është largë ndihmës edhe përkrahjes për Allahu subhanahu wa taala, edhe është afër mëkateve edhe gjërave të fllishura në këtë botë edhe në ahiret. Po këto janë 6 elemente që nëse i kemi parasysh do të na ndihmojnë inshallahu taala për të shpëtuar nga çdo situatë e vështirë që mund të gjendemi. Edhe për fund disa mësime që mund të miren nga tregimi i Jusufit alayhi salam. 1. Domosdoshmëria e largimit nga shkaqet e mëkateve. Kjo është mësim. Mos të afrohemi mëkateve, se si të afrohemi mëkateve kemi me ra me ta. Sa më larg mëkateve, aq më rahat. Jusufi a.s. po mos të largu prej vendit të mëkatit, nuk do të kish pas garancë me shpëtu prej mëkatit. Iki prej dhomës, e mbylli derën edhe u mbrojt prej mëkatit. Andaj, se cili djali ri, i cili e ka për shembulltyr Jusufin a.s. edhe i ka për shembulltyr pejgamber të Allahu Gjeleshanu, atëherë duhet vepron si kurse këta të largohet prej mëkateve. 2. Domosdoshmëria e sakrificës dhe durimit. Domosdoshmëria e flijimit. Nuk ka mundësi me fitue xhennet, nuk ka mundësi me fitu knatësia në xhennet pa sakrifikuar dhe pa fliju. Ela inna silat Allahi l'ghalia, ela inna silat Allahi l'gjenne, se malli Allahut është i shtrenjtë,
e mali Allahut është gjeneti, këtë mal të shtrejnët, pa derdh djerës, e pa derdh lot, e pa derdh gjak, nuk mundet mu fitu. Ande du shlodhësh, të raskapitesh, të përpichesh, të mundohesh, që të arish dhe të shpërlimi Allahut subhanahu wa ta'ala. Edhe kjo vlenë, sikur se për zbatimin e urnave të Zotit Gjeleshanu, ashtu edhe për largimin nga mëkatet për Zotit Gjeleshanu. Durimi, sakrificia dhe flijimi është i domosdoshëm si në anën pozitive, ashtu edhe negative, si në zbatim të urnave, ashtu edhe në largim prej mëkateve. 3. Leta din këtë botë ambarë, se fundi takon ati që e ka devoçmërinë në zemrën e tij. Fundi takon ati që është i devoçëm. Ati që ja ka frikën Allahut, ati që ja ka frikën Allahut subhanahu wa taala. Ati që i zbaton urnat e tij dhe largohet prej ndalesave të tij. Ai ka me kon gabimtar dhe fitues në fund. Pa marr parasysh as fundi i dunjos është ahireti. Wal aqibatu lit taqwa. Fundi takon takvollokut wal aqibatu lil muttaqin. Fundi takon të devoçmë. E në rastin e Jusufit a.s. pas kësaj sprove të madhe, me të cilën u ballafaqua Jusufi a.s. pas burgosit dhe në shmimit, që ka ndodhi? Wa kedhalika makkanna li Jusufa fil ardh, pas kësaj, të na kështu i dham pozit Jusufit a.s. në rrugën tokësor, edhe u bo njëri me pesh, u bo minister në pushtetin e mbretit të asaj kohë, ishtë njëri dhe me thonë aptën me autoritet edhe me pushtet. E mas flasim për shpërblimin që i prejtë dhe me thonë ata që janë të devoqëm në ahiret, a shpërblimi Allahut hua khejrën bu apka, është maj mirë edhe është maj imbetëshëm. 4. Do të marim sim që vazhdimisht të dim se Allahut në mbikëshyrë. Ta kemi në dijen tonë se vazhdimisht Allahut është me ne. Se pre Allahut nuk mund të fshehemi. Punët e tona për Allahut Gjeleshan do të dalin, edhe çdo i mësir dhe të shohim. Nuk me dhe sen pa u regjistru në libën Allahu Gjeleshanu. Gjegje që kemë bërë, qëftë e madhë se vogën dhe të peshohet para Allahu Subhanahu wa ta'ala. Edhe dhe të shfaqet, dhe të shohim na, dhe të shohim Allahu, dhe të shohim me lachet, po dhe të shohim edhe tjerë. Andaj, ke parasysh këtë element nëse të shiron të mbrohesh prej mëkateve, nëse të shiron të mbrohesh prej faqe zilukën këtë botë. Andaj besimtarët na dit kur gjithsen ka me dalë për atymve e voglë ose e madhe, dhe thëjnë, me liha dhe l'kitab, që ka ki liber, la ju gadiru sagiretën, wala kebiretën illa ahsaha, gjdove i për të voglë ose të madhe që ka qenë, që kemi bo e ka regjistru. Wa ori dua la rabbi ke saffa, edhe do të renditin për Allahu që shënë rend, do të renditin për Allahu që shënë rend, edhe do shohin gjithsen që kanë bo ata në jetën e tyve të kësaj bote. Mësimi tjetër, na vazhdimisht duhet të lutim Allahu subhanahu wa taala, kërkojmë ndihmën prej tij edhe atij të mbështetemi. Mësim tjetër, rreziku i përzierjes me njerëz, rreziku i vetmimit me gra, ata të shtyjnë ti që ti jesh më i guximshëm në bërjen e mëkatit. Shkaku pse gruaja e Azizit dëshiroj të bën imoralitet me Jusufin a.s. ishte çka? Pse kishte shërbetore dhe shpesh takoheshte me te. U deshte, duheshte ta shërben atë. Edhe vazhdimisht takoj me te. E takimi i shpesht shkakton çka anim njërin nga tjetri, edhe kjo të sjellë deri te situata e palakumshme, sikur se ndodhi me Jusufin a.s. dhe gruajën e Azizit. Andaj besimtari djali i ri duhet largohet, mos vetmohet me gra, mos shoqërohet vazhdimisht aftën me vajza, se patjetër ka marrën mëkat edhe patjetër ka më bë gabim. Mësim tjetër, njeriu kundërherë nuk mundet të jetë i panevojshëm për Allahun subhanahu wa taala. Ai vazhdimisht ka nevojë për Allahun subhanahu. Pa marr parasysh çfarë imani ka, pa marr parasysh çfarë devotshmërie ka. Ai kundërherë nuk mundet me veprue pa ndihmën e Allahut xhaleshanu pas suksesin për Allahun subhanahu wa taala. Andaj Allahu xhaleshan i drejtohet Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe i thot: "Laula an thabatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila", po mos kishim përforcuar aty, do të anoshe nga ata mushrikët i dhujtarët pak nga pak. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po mos ishte ndihma e Zotit, po mos ishte përforcimi prej Zotit, do të anojke ka i dhujtarët edhe do të gabonte edhe do të rëshqente.
Pra kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk mundet me koni pa nevojshëm për Allahun subhanahu, ka nevojë për te, për ndihmën dhe për krahasinë e tij, atëherë të tjerë që janë në nivel më të vogël se ai, pa dilemë që kanë më shumë nevojë për Allahun subhanahu wa taala. Edhe çështja e fundit ose para fundit, se an al-ujb mudda'atun li an yakilahu Allahu ila nafsi. Kur njeriu i hen vetja në huj, kur njeriu i hen vetja në huj, ose e ka cilësinë e vetë pëlqimit ujbit, atëra Allahu ati nuk i ndihmon. Nëse dikush mendon se me takatin e vet, me imanin e vet, me mençurinë e vet, me forcën e vet mund me shpëtuar, atëra ati Allahu nuk i ndihmon. Edhe ai njeriu që ka vetë pëlqim dështon edhe gabon se nuk e ka ndihmën Allahu xhaleshanuhu me vete. Andaj njerëzit krejt kanë nevojë që t'i lutën Allahu xhaleshanuhu për udhëzim, t'i lutën për përfaqësim, edhe vazhdim dhe më thonë në udhëzimin Allahu subhanahu wa ta'ala. Nëse Jusufi a.s. kishte nevoj që Allahu t'i tregon argumentit e ti për të largun nga e keqa, atër tjetë pa marë pra si shfa imani dhe respekti bëjnë për Allahu gjereshanu, nuk kanë mundësi mu largu për qijave pandihme në Allahu subhanahu wa ta'ala. Tjetër element, njëri ju kur i pëlqen vetë vetja, ai nuk i ka parasysh edhe shkaqet që e sillen të mëkatit ose e largojnë prej mëkateve. Atëherë, ai njeriu që nuk i ka parasysh shkaqet, padyshim se nuk mund të largohet prej mëkateve, por bjerë në to. Edhe elementi i fundit, shkaku i parë, i cili shkaktoi që të bën gabim edhe mëkat iblisi, alehi lana, ishte vetë pëlqimi. I hipi iblisit vetja në huj, edhe mendoj se është i menqë edhe i diqëm, edhe refuzoj urnat Allahu subhanu wa ta'la. Edhe i tha Zotit, se ti bëjsej dhe ademit, ku ademin e ki bo pilot që mund ki bo pizarmit, unë jam maj mirë se aj. Maj mirë. Vetë pëlqim. Edhe e malkoj Allahu Gjeleshanu dhe meti malkom sot e dejnë ditë kja metit, edhe do më thonë nuk e shef rahmetin Allahut asë në dunjo, e as në ahiret. Fundi fundi, shpëtimi janë duja në ahiret është vetëm se mendimin Allahut. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Lan yadkhula ahadun minkumul jannata bi'amali." Askush për ju s'ka me hyrë në xhenet me punët e veta. Than wala anta ya rasulullah, fa aste, fa wala ana asuna illa an yataghammadani Allahu bi rahmatihi. Në përjashtim të rastit nëse Allahu më kaplon me rahmetin e tij. Pra s'ka shpëtim prej vështirësive të kësaj bote. Edhe të ahiretit pa rahmetin Allahut. Andaj e lusim Allahun në e prahmet, në ashton dijen edhe imanin, në ashton punët e mira, të mbrojmë në dunja në ahiret për gjithë keqe, e insha Allahu në begaton,